Çështja e kosovarëve të përfshirë në luftën e ekstremistëve në Siri dhe Irak ka implikuar edhe imamin e xhamisë së madhe në Kosovë, Shefqet Krasniqi. Mediat kosovare kanë publikuar disa foto në të cilat figuron imami Krasniqi së bashku me Fatos Rexhepin, një prej të dyshuar për terrorizëm. Kjo ka pasuar një reagim nga vet imami, i cili thekson se është një ndër të parët hoxhallar që ka bërë thirrje njerëzve të mos shkojnë në Siri. Në lidhje me xhihadistin kosovar Lavdrim Muhaxheri, Krasniqi ka thënë se është tmerruar nga pamjet e tij, duke cilësuar atë si shërbëtor të dreqit dhe jo të Zotit. Ndërsa arrestimin e 40 të dyshuar për terrorizëm, Krasniqi ka cilësuar si një veprim me prapavija politike. Sa i takon fotografive të publikuara, Krasniqi ka thënë se është takuar vetëm një herë në Siri me Fatos Rexhepin dhe kjo ka ndodhur në vitin 2005. Ndërkaq foto datojnë gjatë vitit 2013, gjatë promovimit të librit të tij. Po ashtu ekziston edhe kjo foto që tregon se Krasniqi ka qëndruar me Fuat Ramiqin dhe Arsim Krasniqin, të cilët dyshohen po ashtu për lidhje me organizata terroriste. Në fund ai ka shtuar se është në pritje të një komunikate përshtyp nga Bashkësia Islame e Kosovës, e cila duhet të qetësojë popullin kosovar.